Do të shkojmë tani me gazetaren tonë Sara Demushi në gjykatën e Tiranës, aty ku është dhënë masa për 40 vjeçarin Dan Hutra, i cili vrau 3 gra dhe plagosi 3 të tjera. Sara, të përshëndes, cila është masa e sigurisë që gjykata ka vendosur për Dan Hutrën? Mirë, me sa duket kemi një problem teknik, do të tentojmë sërish të lidhemi me gazetaren tonë Sara Demushi, e cila e ka ndjekur seancën gjyqësore për 40 vjeçarin Dan Hutra, i cili vrau 3 gra dhe plagosi 3 të tjera mes ditën e së mërkurës, e i ka dalë sot përpara gjykatës Tiranës për të njohur me akuzën, ndërkohë që nuk ka shfaqur shenja pendese në sallën e gjyqit, edhe gjatë arrestimit të tjerë nuk ka shfaqur shenja pendese. Dan Hutra është arrestuar në tentativë për të kryer një vrasje të katërt në zonën e Sharrës në Tiranë. Ai kishte shkuar pasi kreu vrasjet e tjera, tre vrasjet e tjera, kishte shkuar në këtë zonë për të kryer edhe një vrasje të katërt, dhe në momentin që është arrestuar, u ka thënë policëve se kishte në plan që të kryente edhe një tjetër vrasje. Mire, kemi në komunikim Sara Demushin për të na dhënë më tepër detaje nga seanca gjyqësore. Sara, të përshëndes, cila është masa e sigurisë që gjykata ka vendosur për 40 vjeçarin Dan Hutra? Të përshëndes Renaldo, gjykata e Tiranës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg ndaj 41 vjeçari Dan Hutra gjatë ditës së sotme përballë trupës gjykuese. Ai nuk ka shprehur pendesë për atë çfarë ka bërë pak ditë më parë, konkretisht të datës 1 mars. Madje ai është të shprehur se kur më dënuan për dhunë në familje, më dënuan pas një provë ndaj bëra të gjitha, i pranoj të gjitha dhe nuk jam i penduar. Etleva Kurtin e vrava se i vëllai deshi të më hedhmoj në burg. I kam bërë të gjitha të menduara dhe nuk jam i penduar. Për të gjitha ngjarjet kisha motivet e mia. Ndërkohë kanë qenë pikërisht 41 vjeçari i cili pikërisht të mërkurën e kësaj jave ka vrarë tre gra, po ashtu nga ana tjetër ka lënë të plagosura tre të tjera. Kujtojmë nga ana tjetër se pikërisht ka qenë 41 vjeçari i cili si fillim ka shkuar në zonën e Astirit ku ka plagosur 40 vjeçaren e cila në fakt të bëhet me dije se ka qenë e dashura e tij dhe me pretendimin se ajo i kishte borx rreth 80.000 euro. Dhe ndërkohë ai ka përdorur pikërisht mjetin prerës ku ka tentuar që ta e kishte paramenduar që ai do ta priste në fyt me anë të mjetit prerës, por për shkak se kanë ardhur njerëz të tjerë në ambientet ku ajo punonte, është detyruar të lëviz nga aty për të vazhduar atë çfarë ai kishte paramenduar shumë kohë më parë, duke menduar për atë çfarë do të bënte. Pra veprimet i kishte menduar mjaftçar dhe madje është shprehur se ka pasur 4 objektiva. Ndërkohë nga ana tjetër më pas ai është larguar nga zona e Stirit dhe është shprehur se e kishte menduar se nuk do të përdorte armë në ndaj 40 vjeçarës për shkak se nuk mund të arrinte të realizonte edhe vrasjet e tjera. Më pas është drejtuar në Kodërkamës ku objektivi i radhës për të ka qenë pikërisht Ish-Vjerri, por në momentin që ai ka shkuar në shtëpinë e Ish-Vjerrit, ai nuk ndodhej në shtëpi dhe më pas ka filluar konfliktin me ish-bashkëshorten e tij, të cilën e ka lënë të plagosur, po ashtu të plagosur ka lënë dhe Ish-Vjerrin, ndërsa ka përdorur armën të tipit Kalashnikov ndaj ish kunatës së tij, po ashtu edhe ndaj kunatës së ish bashkëjetuesës së tij, të cilat i ka lënë të vrara. Në fakt bëhet me dije se ka qenë pikërisht mjeti arma me të cilën ai përdorte është bllokuar dhe më pas ai ka përdorur mjet prerës thik ndaj ish bashkëjetuesës, po ashtu dhe ndaj Ish-Vjerrës së tij. Më pas ai kishte menduar një vrasje tjetër, siç e theksova, ka pasur 4 objektiva ku është drejtuar në zonën e Kamzës, ku ka qelluar për vdekje ndaj Etleva Kurtit. Në fakt Kurti është motra e Vladimir Kurtit, një person i cili është ndodhet në burg të përjetshëm. Ka qenë pikërisht konflikte që ka pasur në burg dhe madje ai është shprehur se pikërisht konfliktet që kanë lindur në burg kanë qenë dhe arsyet për të cilat ai ka menduar që do të vriste pikërisht vllain e Vladimir Kurtit, por në momentin që ai ka hyrë në banes, ai nuk ndodhej brenda ambienteve dhe i personi vetëm i cili ka dalë në ato momente ka qenë motra e tij për cilën edhe ka qelluar dhe më pas ka qenë edhe nëna e tij, por shprehet në deklaratën e tij përballë trupës hetimore ku në fakt nuk doja ta vrisja. Më pas ai është drejtuar drejt landfillit të Sharrës ku në deklaratën e tij thekson se ishte duke pritur edhe objektivin e katërt dhe pasi të realizonte edhe vrasjen e katërt, më pas do të dorëzohej
vet në polici. Por pikërisht në momentin në zonën e kombinatit është futur në një nga dyqanet e kësaj zone ku ka kërkuar të marrë ushqim dhe është pikasur nga një njeri i cili më pas ka vënë në dieni pikërisht edhe forcat e policisë ku më pas i janë vënë në ndjekje dhe ka qenë pikërisht ora 18:45 e mbasdites së të mërkurës ku është vënë në prangat e policisë i gjetur në zonën e landfillit të Sharrës. A ka pranuar që të mbrohet nga një avokat Dan Hutra? Në fakt nuk ka pranuar që të mbrohet nga një avokat, e theksoj edhe një herë nuk ka shprehur as pendesë për atë çfarë ka bërë të paktën 2-3 ditë më përpara, konkretisht ditën e mërkurë, dhe i ka pranuar të gjitha ato çfarë ka bërë. E qartë. Mirë, Sara, të falenderoj për këtë raportim.